Përshëndetje dhe më mbrëmë të gjithëve. Uroj në Zotin që t'jeni të gjithë mirë. Sonte dua të ndaj me ju një temë shumë të veçantë që ka të bëjë me Krishtlindjen. Dhe si të gjithë po e festojmë dhe me shumë të drejtë, sepse është një festë që festohet në gjithë botën e krishterë, rreth Perëndisë së ardhur në mish, rreth Perëndisë që la gjithçka në parajsë, gjithë atë adhurim nga ëngjët dhe apërsin që i kishte me atën dhe frymën e shenjtë dhe erdhi në një trup njeriu, u lind në një grasht dhe e gjitha kjo për të na dhënë një jetë e përjetshme, për të na shtiruar nga skllavëria e mëkatit dhe për të na bërë gjithmonë pjesë të tij, që ne pas vdekjes mund të bashkohemi me të dhe të kalojmë përjetësinë në Jeruzalemin e ri. Dhe për këtë sigurisht lavdje qoftë Perëndis, sepse është ai që na shiroi. Dhe sot doja të flisja veçanërisht rreth ideja se kësaj feste, se si u formua gjatë viteve dhe se çfarë do thotë në veçanti. Tash ne gjithë dimë që Krishtina ka të bëjë me Krishtin, me këtë kujtim të madh që ka bërë Perëndia për ne këtë sakrificë të madhe, por realisht traditat e kësaj feste janë komplet pagane, edhe sot do të flisë në detaje rreth gjithë historisë të Krishtlindjes, se si festohej më parë, se si u quajt Krishtlindje, dhe rreth festës që bëhet sot, sepse po të shihni sot në gjithë botën e krishterë, ajo që festohet më shumë është kjo lloj atmosfere e festave të fund vitit, ku shpërndajnë shumë dhurata dhe ku ka hikur përqendrimi më i madh te Krishti dhe bën shtrohen tavolina shumë të mëdha dhe me gjell shumë të mira dhe të gjitha janë të drejtuara drejt një konsumizmi shumë të madh. Dhe Krishti lehet me një anë, megjithse ne mund të festojmë rreth Krishtit, realisht gjithë festën e bëjmë për ja dedikojmë vetes tonë ose familjarëve tanë. Dhe për këtë arsye, ungjëllëzimi statistikisht në kohën e Krishtlindjes është shumë i pakët. Arsyeja është sepse shumë njerëz janë përqendruar tek familjet e veta dhe të shfrytëzojnë një ditë pushimi larg nga kompromiset e punës ose familjes krishterë, edhe të shijojnë një ditë, themi, relaksi. Dhe kjo është një tjetër shumë e madhe që bëjnë të krishterët, kur ata duhet ishen të parët që të ungjëllëzonin akoma më shumë këtë fest. Me gjithë dhe do flasë në detaje më vonë, duke të reguar disa fakte, se si filloi, se si ishte tradita e kësaj feste, dhe siç besoj mund të dini të gjithë që tradita është komplet pagane, pasi në datën 21 dhjetor, nata është më e gjatë e gjithë vitit, dhe më thënë drita është më e shkurtër dhe nata ka më shumë minuta. Dhe për para ardhjes së Krishtit në tokë, kjo fest kremtoj shumë nga, sidomos në Europën veriore, pasi njerëzit ishin më shumë të lidhur me natyrën. Ata ishin gjithçka varej nga natyra. Për shembull, në atë kohë ose para 3000-4000 vjetësh nuk kishte frigorifer ku mund të ruaj ushqimi dhe kështu me radhë, dhe ata ishin shumë të vëmendshëm ndaj ndryshimeve atmosferike dhe kohës. Dhe përderisa nga data 22 dhjetor e më tej dita do bëhej më e gjatë, duke marrë minuta nga nata, atëherë për këta, kjo lloj kohe ishte shumë domethënëse dhe një arsye festimi, madje ato e kremtonin me gëzim, sepse do të thonte se do të vinte prima këshu, pranvera, dhe më pas do vinte vera. Dhe kjo do të i letësonte shumë prodhimet e tyre, ato do të kishin të ardhura, do të mund të shfrytëzonin në kapacitet plot të gjitha të kohërat e tyre, këshu me radhë, dhe me të drejtë ata e festonin. Pra, gjithë kjo lloj tradite pagane vinte nga vëmendja që ato kishin rreth natyrës dhe nga këndvështrimi i diellit. Ato kuptonin se nga data 21 dhjetor dita
do të bëhej më e gjatë në ditët pasardës, dhe më thënë më e gjatë, sigurisht do ishte 24 orë, por dita do të merrte disa minuta nga nata, derisa të barazohej dhe më pas dita do kishte akoma më shumë minuta se sa nata. Dhe siç e thash, për ta ishte një fest shumë e madhe. Dhe nëse ti e ke dëgjuar ndonjëherë kur ke qenë ndoshta e vogël, pak të unë kur kam qenë e vogël, gjithmonë na thuaj se zbukurimet e vitit të ri, siç e quanim ne atëherë, pra pema e vitit të ri dhe çdo lloj zbukurimi që kishte shtëpia do hiqen në datën 6 janar. Nuk mund të hiqë as më para, as më pas, sepse të gjithë duhet ta hiqnin në datën 6 janar. Dhe kjo lloj date daton përsëri që para Krishtit dhe është e ngulitur në traditën pagane që kishte, sepse në atë kohë kjo fest festohej për 12 ditë, pra nga 25 dhjetori deri në 6 janar. Dhe këtë lloj tradite ndër shekuj e kemi edhe ne. Megjithëse kjo për veshëtan mund t'i ngulloj si e çuditshme, si ka mundësi që kjo lloj feste të kaloj gjithë të shekuj dhe ne ende kemi një bazë të tillë pagane. Realisht këtë mund ta shohim edhe ne në Shqipëri me festën e verës. Festa e verës është festuar që para ardhjes së Krishtit në tokë, edhe vazhdon akoma ndër shekuj dhe është diçka shumë festive tek ne. Shqiptarë mund të heqësh një majnë, por ditën e verës nuk mund të heqësh kurrë. Është një ditë kur të gjithë dalin, festojnë. Dhe këtë tradit nuk e kam më thjesht Elbasani, besoj gjithë Shqipëria mesme dhe më gjërë, ku të gjithë janë shumë të gëzuar, sepse festojnë ardhin e pranverës, dhe moti është më i mirë, dielli është këqë më shumë, kështu që është një lloj feste komplet e bazuar në ritet pagane të asaj kohe, pasi si thashë njerëzit më parë ishin shumë të lidhur me natyrën se sa që jemi ne, për shkak se ne kemi shumë lehtësi tashmë, teknologjinë kështu me radhë. Dhe duke rikthyer datës 25 dhjetor, siç thash, është kjo adhurimi që i bëhej diellit, për shkak se në ditët pasardhëse dita do bëhej me do kishte minuta më shumë drite. Atëherë në shekullin e 4 Kisha Katolike dërgon misionar në Angli. Dhe ata kishin për detyrë të ungjillizonin të gjithë vendin atje dhe ta kthenin dhe ta fitonin për Krishtin. Dhe pas 2 vjetësh ky mision i katolikëve ishte shumë i suksesshëm, shumë besimtar tashmë ishin konvertuar në Angli dhe ndiqnin Krishtin, kishin hapur dhe shumë kisha dhe duke çdo gjë e suksesshme atje. Por këto misionar katolik ankoheshin sepse të vetmën gjë që këto anglisë nuk po lenin dot ishte kjo fest pagane e 25 dhjetorit, ku kremtohej dielli. Dhe ato munduan shumë për t'ju shpjeguar rreth Krishtit dhe meqenëse ata e besonin, ata prapë kishin dëshirë që të festonin këtë lloj date. Dhe ajo që menduan katolikët, realisht papa i asaj kohe, shekullit 4, vendosi që të krijonte një lloj feste të krishterë, pra duke mbuluar këtë fest pagane me një emër të krishterë, dhe ku do thuaj se përdesa adhurohej dielli, le të adhurojmë birin e Perëndisë. Dhe kjo data 25 dhjetor do ishte tashmë një fest e krishterë, por kostoja e gjithë kësaj ishte se krishterimi ose kjo lloj feste do të merrte, do të huazdonte këto tradita pagane. Pra, megjithëse kjo ide mund të duke si gjeniale nga ata dhe duke sikur funksiononte, duke sikur tashmë krishterimi mund të largonte traditat pagane nga kombej, këtë herë nuk funksionoi pasi këto tradita pagane erdhën dhe u bën pjesë e krishtinës, e kësaj feste ku duhet të kremtohej vetëm Krishti, por realisht ato huazuan komplet të gjitha këto lloj traditash. Dhe për këtë, për të bërë këtë lloj
Me këto lloj zëvendësimi nga ana katolike për të si thënë këtyre popujve pagan se tashmë duhet të adhuronin jo diellin por birin e Perëndis, ata përdorën një varg nga Bibla që është tek Malakia 4:2. Për të gjithë ju që më ndiqni në Instagram mund të më ndiqni në Facebook edhe në YouTube tek faqja ose me emrin e kanalit Vargu i ditës nga Bibla dhe ku do të tregoj në ekran gjithashtu edhe vargun që mund ta ndiqni edhe me dhe ta lexoni vetë. Dhe këtu thuhet tek Malakia kapitulli 4 vargu 2. Por për ju që keni frikë nga emri im do të lind dielli drejtësisë me shërimin në krahët e tij. Dhe katolikët morën këtë pjesën këtu, dielli i drejtësisë. Pra përderisa ato adhuronin diellin tashmë dhe thonin se dielli do t'i sjellte atyre gjithçka që i nevojitej. Katolikët mendojnë që të përdorin këtë diell i drejtësisë për t'i thënë natyrës se ka ardhur koha që të adhurojnë Zotin e vërtetë, se edhe Zoti flet rreth diellit, por bëhet fjalë për diellin e drejtësisë. Dhe siç kam thënë shpesh herë që është shumë e lehtë marrësh një varg nga Bibla dhe ta nxjesh nga konteksti dhe t'i japësh atë ide që do ti. Dhe ka shumë mashtrime, ka shumë sekte, ka shumë gjëra që nuk shkojnë rreth këtyre koncepteve që marrin thjesht një varg dhe shprehin mendimet e tyre. Dhe kam thënë gjithmonë se duhet jo vetëm lexuar Bibla, por duhet studiuar, duhet ta lexojmë me vëmendje të paktën për të kuptuar atë që na thot Zoti dhe kështu do të jemi të mbrojtur nga çfarë do lloj sulmi satanit, sepse satani është ai që e merr fjalën e Perëndis edhe e ndryshon vetëm pak. Ai është aq mashtrues sa që merr vetëm një varg dhe i jep një kontekst komplet ndryshe. Dhe për këtë lloj arsye kemi hasur shumë lufta gjatë historisë së krishterimit, të cilat jo vetëm nuk kanë qenë nevojshme, por kanë qenë edhe shumë të mëkatshme. Prandaj është shumë e rëndësishme që të dihet konteksti i Biblës, e të dihet në tërësi Bibla, jo vetëm Dhjata e Re, jo vetëm disa vargje nga Dhjata e Re, por Dhjata e Vjetër dhe Dhjata e Re. Dhe sot që po flas për këtë festë krishtlindjes, do flas gjithashtu më gjerë për traditën dhe do të bazojmë gjithashtu edhe tek Dhjata e Vjetër, sepse duke ditur atë dhe Dhjatën e Re, atëherë do kemi një kuptim të plot rreth fjalës Perëndis. Atëherë nuk do gënjehemi, atëherë do të kemi një marrëdhënie të plot me Perëndin. Sigurisht që duhet të ngulmojmë në lutje dhe argjërim pa pushuar, por duhet gjithashtu të lexojmë fjalën, të i dedikojmë kohë Perëndis. Ai na ka dhënë 24 orë dhe është absurde të themi që nuk kemi kohë për fjalën e Perëndis. Domthonjë, të gjithë ne kemi kohë për gjërat që duam, kështu që le të japim prioritet fjalës Perëndis në radhë parë në mënyrë që të na ndryshojë jetën edhe të na japi kuptim për gjithçka. Kështu që siç po thoja, katolikët erdhën me këtë ide për në Angli që të thonin, përderisa ky popull po ecë me tradita pagane dhe po feston këtë festë me datë 25 dhjetor, atëhere ne, si të krishterë, do të zëvëndësojmë emrin e kësaj feste nga adhurimi diellit dhe bëjmë tek adhurimi diellit të drejtësisë bazuar si që lexuam tek vargu i Malakijës, kapitulli 4, vargu i 2. Dhe e quajtën Mesa e Krishtit. Dhe në Christmas është Krishti dhe Mas është Mesh. Ne kemi këtu në Shqip Krishtlindje, që është një ide pak shumë një të kuptim, por ideja tyre në shekullin e 4 ishte për të bërë një mesh të madhe në nderim të Krishtit. Dhe thjeshtash kjo funksionoi për disa kohë, por traditat e kësaj feste nuk ikën kurrë nga krishterimi dhe në çdo shekull ato thjesht bëhen më evidente dhe të krishterët janë të vetmit që influencojnë nga bota në vend se ata të influencojnë botën. Ne marrëm akoma tradita të kësaj që do flas pak më vonë rreth pemës krishtlindjes, babaqyshit vitit të ri ose siç kemi në Pashk vezët me ngjyra që janë absurde, nuk kanë lidhje fare me Biblën, sepse në Bibël nuk thuhet që me datë 25 dhjetor lindi Krishti. Krishti nuk ka lindur fare me datë 25 dhjetor, as më pak 90 dhjetor. Edhe kjo bëhet e qartë
pasin tek Ungjilli i Lukës thuhet se natën që lindi Jezusi, disa barimve ju shfaq ëngjëlli i Zotit, ku i lajmëroi rreth mrekullisë së madhe të Perëndisë, i cili u shfaq në mish, dhe ky ëngjël u bashkua më pas nga një ushtri e madhe ëngjësh, ku adhuruan Perëndin. Dhe sigurisht të gjithë dinë që barimt nuk rrin kurrë natën, duke kollosur baktin. Pra data 25 dhjetor, edhe në qëfëse nuk e di traditën e kësaj feste, mund të kuptosh fare qartë që 25 dhjetor nuk është lindja Krishtit dhe nuk ka të bëjë fare me këtë lindje Krishtit. Dhe në qëfëse dojnë dini se kur u lindë Krishti, ka dy logaritje, unë do flasë vetëm rreth asaj që më duket më e sakt, dhe që është me muajnë tonë është fundi shtatorit ose fillimi tetorit, duhet të ketë qenë lindja Krishtit, disa të tjerë mendojnë se është në prill. Por falni, por ajo ku bazohem për të llogaritur se Krishti ka lindur në fund shtator ose fillim tetorit është po të marrim parasysh se kur ëngjëlli Gabriel i tha Maria se do të mbetej 7 zan dhe do të linte Jezusin, e thasë që të shkonte dhe të fliste me Elizabetën, me gruan që ishte nga farefisi saj, dhe ajo ishte në muajnë e 6 të shtatzanis. Pra, nësë ajo ishte në muajnë e 6, kur erdi Angjëli Gabrieli i tha Marisë që do të mbete shtatzan me Jezusin, dhe në basë 9 muajsh do të linte Jezusi, kemi një total prej 15 muajsh. Tani, për të gjetur kohën, data nuk mund gjetët, por gjetët të paktën muajnë se kur mund të ketë lindur Jezusi, mjafton që këtyre 15 muajve, ose datës se kur u fut, themi, burri i Elizabetës në tempull, kur është faqe në gjili, për të thënë rreth lajmit të madhë që do të linte Gjoni dhe më pas do të linte Jezusi, qofse rreth kësaj periudhe do të shtonin 15 muaj, atëherë do të dinim pak a shumë me saktësi periudhën kur lindi Jezusi. Dhe përderisa tek libri 2 i Kronikave, kapitulli 24 thuhet muaj ku hyn në tempull në shenjtorin e madhe ose në pjesën më të shenjtë të tempullit, hyn një herë në vit kryepriftri, atëherë nëse do të shtonin edhe 15, del muaj i 7 i kalendarit hebre, që për ne është fundi shtatorit ose fillimi tetorit. Dhe në këtë kohë madje festohet edhe festa e kasollave. Dhe shumë interesante, sepse judejt në traditën e tyre, bazuar në shkrime, ata e presin Mesijan që të vi në gjatë festës së kasollave. Dhe nëse mbani mend një gjën nga Ungjilli, ku vlezrit e Jezusit i thonin atij që të shkonte dhe të ngjitej në tempull në festën e kasollave, sepse në këtë festë judejt prisnin Mesijan, çdo vit presin që të vijë Mesija në këtë kohë. Dhe ata i thonë, nëse ti je vërtetë, nëse ti je Mesija vërtet, atëherë shko dhe shfaqe botës, ishte pikërisht në këtë festë. Dhe Jezusi ju përgjigj që koha ime nuk ka ardhur ende, por koha juaj është gjithmonë këtu. Prandaj vlezrit e Jezusit po e provokonin atë që të shpallte si Mesija, megjithëse ai e bëri vazhdimisht atë gjatë 3 viteve kur filloi misioni i tij. Pra, mbas këtyre llogaritjeve del që lindja e Jezusit nuk është bërë, nuk ka qenë kurrë në dhjetor, kështu duhet të qenë nga fillimi, nga fundi shtator ose fillimi i tetorit. Sigurisht nuk dihet dita e saktë dhe kjo nuk ka fare rëndësi, sepse Bibla nuk e jep këtë. Nëse Bibla do jepte një lloj date, atëherë do të bënte një lloj feste si tip idhujtarie, pak a shumë siç e kemi ne sot. Megjithëse ti mund të adhurosh Zotin e vërtet dhe ta thrasësh atë, ti lutesh atit, mënyra e afrimit tënd mund të jetë si mbas një rituali të sajuar nga ty ose nga tradita, dhe kjo gjë nuk e lavdëron Perëndin ashtu siç duhet. Prandaj unë besoj se Bibla ose Zoti nuk ka dhënë kurrë në Bibël një datë kur u lind Jezusi, për të mos pasur këtë lloj festimi absurd që bëjmë ne. Tashi unë nuk jam kundra festës, është një gjë shumë e mirë, por Bibla nuk na ka dhënë këtë lloj date, sepse krishterët do ta kemi çdo lloj dite, nuk është e nevojshme të presim një herë në vit
që tregojmë të dashur me tjerët, të tregojmë e zemër butë, ose të kemi edhe mshuri për të humburit dhe të predikojmë mëmqillin, ose të përhapim sa më shumë lajmin e mirë. Këtë duhet ta bëjmë në mënyrë konstante çdo ditë. Edhe aja ose baza e krishterimit është marrja e krucit çdo ditë. Marrja e krucit çdo ditë do të thotë të bësh vullnetin e tij. Dhe vullneti i tij është sigurisht të shpërndash mëmqillin, e të shpërndash këtë dashuri dhe këtë hir që Perëndia të ka ofruar ty pa e merituar. Dhe kjo është ajo problemi që ne hasim sot, sepse ne themi, ok, unë do festoj tash Krishtlindjen, edhe tani për shkak pandemisë shumë kishe nuk funksionojnë dot me kapacitetet në plot, por edhe ato që mund të hapen qëndrojnë të mbyllura sepse e marrin si pushim të gjithë, e marrin si një kohë të pavite kur falni kur realisht duhet jemi të gjithë të bashkuar në familjen e Krishtit. Ne jemi trupi i Krishtit dhe duhet ishim në kisht pak në sot. Por shumica kishtave nuk po referohen vetëm këtij viti, edhe po flas për kishat ungjillore që është edhe më turp, janë të mbyllura sepse quhen një ditë pushimi. Kur realisht nëse duam vërtet ta festojmë edhe më shumë ardhjen e Perëndisë në mish, duhet të bashkonim në kisht dhe ta festonim si një familje e besimit, si trup e Krishtit ashtu siç duhet edhe jo të rrim për qefet tona një ditë pushimi dhe të bëjmë çatë kemi qef ose madje të merrem edhe me punë. Kështu që ajo që ndodh sot është se festohet Krishtlindja pa Krishtin. Thjesht përmendet Krishtlindja dhe merr një lloj nuance tjetër komplet festa, një lloj nuance që siç e thash që në fillim është e bazuar në konsumizëm, në dhurata të shtrenjta sa më të bukura për të krenuar vetë, për të dukur mirë tek tjerët. Nëse do të vërdini të vërtetën rreth dhuratave, të faktën edhe unë jam i bindur dhe mendoj kështu që dhurata nuk ka pikë kuptimi të jepet në këtë datë, në ditën e Krishtlindjeve, pasi ne duhet jemi të përqendruar tek dhurata e madhe që ai na dha, duke analizuar veten tonë si jemi besim dhe duke kuptuar thellësisht që sa të padenjë jemi nga kjo dhuratë e madhe. Dhe kur e kupton këtë lloj gjoje dhe kur mediton në këtë në grup, në familje, familjen tënde në shtëpi ose në kish, atëherë përulesh dhe këtë do Zoti, ai do një frym përulse gjithmonë. Por ne krenohemi, ne marrim dhuratat më të mëdha, paketojmë sa më bukur, të hapet para dëshirëve që duket ndonjë gjë se sa kemi shpenzuar dhe për treguar statusin ton, ose një gjë mund ndodhe me anvisat, mund të ftoj një familje tjetër dhe mund të bëhet dreka ose darka aq e madhe dhe gjithçka shkon rreth gryksisë të jo më drejt festës. Bëhet një lutje thjesht sa për thënë fillim para se të hajt vakti dhe pasaj vazhdojnë muhabetet botës edhe nuk përqendrohen në fare të Krishti. Pra, duhet të mendojmë mirë edhe të kuptojmë se ku e kemi vendosur Krishtin të Krishtlindja. Nëse arsyeja që festojmë është Krishti, atëherë për çfarë duhen gjithë absurditetet e tjera? Ku është realisht Krishti? Një gjë tjetër për të hequr këtë vëmendje nga Krishti, këtë ditë që të krishterët i kanë dedikuar veçanërisht ditës të lindjes të Jezusit, atëherë është edhe pema e Krishtlindjes. Tashi nuk po them gjë se ka problem të madh me pemën e Krishtlindjes, dhe se duhet themi se pema është i dhujtari, por është pema me të drejtë jep një lloj si themi atmosfere ndryshe me zbukurimet, me dritat, vetë posaçërisht këtë kohë të vitit dhe është këndshëm, është bukur. Por tek Jeremia kapitulli 10, 10 vargjet e para flasin veçanërisht për një lloj idhujtarie që bënin popujt ku shkonin në pyll, merrnin një pemë, e prisnin me sopat, e gdhendin dhe thonin dhe thuat në tek Jeremia 10 që e zbukuronin me argjend dhe ar. Dhe sigurisht përulishin në të, duke konsideruar si idhull. Tani nuk është se ne e marrim pemën e Krishtlindjes të themi që kjo është idhulli, e vendosim në shtëpi dhe do t'i lutemi kësaj ose do t'i adhurojmë këtë pemë. Por puna është se
Nëse ti ke një pemë Krishtlindjes dhe vendos dhurata poshtë, atëherë ai person që do marrë dhuratën do porulet para kësaj pemë. Prandaj nuk është aq fantastiko shkencore të themi thonë se kjo ideja e pemës Krishtlindjes. Pra ti merr një lloj pemë dhe duhet të porulesh për të marrë dhuratën, sepse dhurata zakonisht, pak sipas traditës, jepet ose lihet poshtë pemës. Dhe kjo nuk mund duke ndonjë gjë e madhe për ta marrë shu si që ta shpillim në kontekst është thjesht diçka që sjell një atmosferë ndryshe që vetë vetëm gjatë kësaj periudhe vitit, por po ta shohësh me detajet bazuar te Jeremia 10 edhe veçanërisht me lënien e dhuratës poshtë pemës dhe për ujin që duhet bëjë njeriu për të marrë ata, atëherë tu flasim me diçka që nuk ka të bëjë shumë më me krishterime. Ktu kemi të bëjmë diçka me një idhujtërim, gjithse mund duket minimale fare, por nuk është gjë e dur. E njëta gjë ndodh dhe me babagjyshin e vitit 3. Tani, babagjyshi e vitit 3, si ndoshta e dini, i thonë Shën Nikolajt, ka qenë një shenëtor, një i krishterë në shekullin 4 në Turqi, dhe në atë kohë në Turqi ishte një familje e varfër, ishte një baba që kishte tre vajza dhe nuk mund t'i martonte dot sepse nuk kishte të ardhurë ekonomike. Kështu që Shën Nikolaj mori dy monedha argjendi, i mbështolli me një rrobë dhe i hodhi nga dritarja brenda kësaj shtëpie për të ndihmuar këtë baba dhe këtë familje që të mundsonte martesa e këtyre tre vajzave. Kjo është një nga themi histori që të tregojnë për Shën Nikolajn, ka dhe shumë tjera, por kjo është më e përhapura dhe holandezët kanë qenë shumë të fiksuar me këtë lloj historie dhe ata mendonin se në Krishtlindje duhet të kishte diçka të ngjashme me këtë dhe pak nga pak filluan duke sajuar mitin e babagjyshit vitit 3. Sigurisht tashmë kjo ka kaluar në dimension ekstrem ku ne themi se ose ne të paktën i themi fëmijëve që babagjyshi u thon gjithë natën rreth tokës dhe do shpërndaj dhurata dhe nëse ti sjellur mirë e kështu e kështu me radhë. Kur realisht këto janë gënjeshtra të gjitha, prindet që në fillimi që të veqin mësojnë fëmijët me gënjeshtra, me absurditete që nuk i bën fare mirë fëmijës dhe justifikohen nga shumica e krishterëve si gënjeshtra të bardha. Kur Bibla e bën qartë se të gjithë gënjeshtarët, nuk thot disa nga gënjeshtarët ose ata që thon pa gënjeshtra, por thot të gjithë gënjeshtarët do përfundojnë në liçenin e zjarrit. Pra, nëse ti ecë biblikisht dhe nëse ke një marrëdhënie me Perëndin, ti nuk do të kesh as grimës mëkati. Çto ti do të dëshiron të ecësh në dritë, edhe çfarë do lloj gjëje që ka të bëjë me mëkatin që gënjeshtër, ti nuk duhet ta përmendësh fare. Dhe nëse je krishter dhe i mëson fëmijët rreth babagjyshit, kjo është një gjë absurde. Veçanërisht në këtë kohë kur sado të vëgjë që të jenë duhet të flitet për Zotin dhe se Perëndia ishte një herë një fëmijë, një bebe që u rrit dhe në moshën 33 vjeçare u kryqëzua. Kështu që u krijua ky mit i themi i kësaj hipoteze rreth babagjyshit që vazhdoi të ecin në shekuj, por këtë ide se si është babagjyshi në këtë kontekst që e njohim ne sot me këtë veshin e kuqe dhe me mjekrën e bardhë, sigurisht ja dha tradita amerikane me markën e famshme të Coca-Cola-s ku e bëri që të përhapin në gjithë botën. Dhe këtu flasim rreth gjërave shumë vogla, sepse mu themi pema nuk ka shumë rëndësi nëse vetë, babagjishu nuk ka shumë rëndësi, po ti marrësh të gjitha këto gjëra dhe dhuratat në vetvete, atëherë do themi se këtu hiqet gjithë vëmendja me dashje nga Krishtlindja. Pra, na djalli përdor çfarë do lloj mjeti për të na hequr neve vëmendjen nga Krishti. Dhe problemi i madh është se Jezusi nuk është më foshnjë. Ne të gjithë përfitojmë atë si një bebe në grasht. Ai nuk është më një foshnjë. Ai do një marrëdhënie të vërtetë me ne dhe
këtë marrëdhënie nuk e do sepse ai nuk është më një foshnjë, ai do një marrëdhënie të vërtetë midis njerëzve. Jezusi erdhi mori trupin për njeriu dhe këtë trup do ta ketë gjithmonë në përjetësi. Pra mosha e tij e vërtet është 33 vjeç, kjo do jetë në përjetësi. Dhe ne kur të ringjallim, kur të marrim trupa të tjerë, do kemi një trup që do jetë 33 vjeç. Këtë e bën qartë Bibla. Pra çfarë rëndësie ka tani që të themi sot është ditëlindja e Krishtit, atëherë ta kujtojmë si ishte bebe. Kur ti bën ditëlindje ti sa kujton ndonjë herë veten kur ka qenë bebe, është absurde. Kështu që le të heqim këto lloj absurditetesh që kemi rreth krishterimit, rreth panekrishtindjes dhe t'i kthehemi vërtet Krishtit, duke hequr këtë idenë se ai është një forcë ngrashtë kur ai ka marrë një trup njeriu. Dhe këtë e bëri për sakrificat të mëdha që do të vdiste në krysh për ne, për të na shpëtuar nga mëkatet dhe për të na shpëtuar nga ferre dhe që të kemi një përjetësi me të. Dhe tashmë ai ka një trup, e trupi i tij është i trupi një 33 vjeçar që kështu do jetë në vazhdimsi dhe në përjetësi. Dhe kjo është gjithashtu sakrifica e madhe që bëri Perëndia për ne. Dhe duhet heqim këtë idenë e foshnjës në grasht. Sigurisht ndodhi një herë, por nuk është siç jo thash shembullin që nëse ti feston ditëlindjen tënde, nuk feston kurr kur ishte bebe ose nuk nxjerr ti thuash të tjerëve, shikoj si kam qenë unë si bebe, nuk ka lidhje. Ne duhet thjesht festojmë konceptin që erdhi Perëndia në mish, të rikthehemi krishtlindjes dhe të adhurojmë atë pa absurditetet e në dhuratave, pa premin e krishtlindjes, pa babagjyshin e vitit të ri dhe pa shumë absurditete të tjera, cilat thjesht heqin vëmendjen nga krishtlindje, kur gjithë vëmendja do të ishte tek Krishti. Dhe historia më unike e krishtlindjes është se e bën atë një lindje jo vetëm të veçantë nga aspekti se u lind nga një virgjëresh, por ishte i vetmi njeri në të gjithë historinë e njerëzimit që caktoi kur do të lindej. Ne nuk e kemi caktuar kur, është e pamundur për njeriu, por ai ishte i vetmi që caktoi kohën kur do të lindte dhe familjen se nga do të vinte. Dhe i zgjodhi një familje të masë të varfër dhe ne dim tek Ungjilli i Lukës thuhet se kur Jozefi dhe Maria shkuan pas të ditësh në tempull për të dhënë një ofertë sipas ligjit atyre, ata ofruan dy pullumba që ishte simboli i familjeve më të varfra, sepse ato do të mund të ofronin edhe kafsh të tjera sipas ligjit, por nëse ishin krejt të varfër, atyre do të ofronin minimumin e mundshëm. Dhe Jezusi erdhi i përulur në të gjitha llojet e kuptimit. Dhe jetoi pa mëkat, u rrit nga një familje të cilët sigurisht nuk e thanë se kishte lindur në një mënyrë kaq të mrekullueshme, sepse kur ishte 12 vjeç, ne lexojmë nga Ungjilli i Lukës ku Jezusi qëndroi në tempull dhe Maria dhe Jozefi bashkë me ato të tjerë që vinin për pelerinazh deri në tempull po ktheheshin. Jezusi qëndroi aty dhe kur e kupton Maria dhe Jozefi dhe shkojnë ta kërkojnë Jezusin, e gjetën pas 3 ditësh në tempull, po aty ku e lanë. Dhe Jezusi dëgjonte dhe bënte pyetje rreth Perëndis. Dhe Maria thot një gjë shumë interesante dhe i thot: "Biri im, pse na e bëre këtë gjë? Sepse unë dhe babai yt po të kërkonim." Pra këtu nga kjo fjalë, nga kjo lloj fjalie, Maria shpres se i thot ti e biri ynë, biri im dhe Jozefit, ndërsa Jezusi i përgjigjet: "A nuk e dini se unë do të merrem me punët e atit tim qellor?" Pra Jezusi ishte dedikuar që në fillim, i mbushur me frymën e shenjtë, i tunduar nga çfarëdo lloj mëkati, siç kemi edhe ne trupin njerëzor, por nuk i dha shkas kurrë mëkatit. Edhe kur agjëroi 40 ditë e 40 natë, ai u përpërcua tek Perëndia dhe tha se njeriu nuk jeton me bukë, por nga çdo fjalë që del nga koha e Perëndisë, që është ushqimi i vërtet. Prandaj duhet jemi shumë falënderues dhe të jemi të përqendruar te kjo dhuratë e madhe. Dhe këtë mos ta kemi një herë në vit. Dhe
Mirë që e festojmë njërën vit, po e festojmë që të gjërat e tjera sa që ishim vëmendje nga ai. Pra, të jemi të falënderues duke u përqendruar tek dhuratat e tij madhe. Dhe doja t'u zgjasë, po kam probleme në Facebook, nuk e di, video e jetën shumë nga dalë, që duhet të ndëpres, por doja të thua edhe se të kungjili Mateu dha unë genealogjinë e Jezusit deri tek Abrahami, ndërsa Luka e dha deri tek Adami, por që Gjoni, a i që e qoj në rënë këtë punë, dhe i tha që a i fjala, ose logosin në greqisht që do thot arsye gjithshkaje, ishte që nga fillimi. Pra, Perëndia nuk është se u krijua ku erdhi foshnje, a i ishte që në përësi që para se të krijoj toka dhe i e krijoj gjithshka me anë të fjales së ti. Këndaj, të jemi shumë falenderuës për këtë, edhe të mbajmë Krishtin të Krishtlindja, dhe të përqendrojmë të Krishtin çdo lloj dite, dhe nëse vërtet doni ta festoni Krishtlindjen ashtu siç duhet, duhet të bashkoheni me tjerë ose edhe vetëm, por t'jeni shumë falënderues për këtë dhuratë. Kaloni kohë duke medituar për këtë dhuratë shmueshme dhe sigurisht do japi përulsi. Dhe përulësia është ajo që kërkon Zoti nga ne. Andaj po e mbyll, përderisa sa kam këtë problemin në Facebook që nuk pa funksionon mirë e video. Kështu që po e mbyllim me një lutje. A ti dashur Perëndi, ti jemi falendërues për këtë dhuratë shmueshme që ti na ke dhënë. Ne të lutem Zot që të përqendrohemi te ky çdo ditë jetës sonë. Të mos kemi nevojë thjesht për një lloj feste me aq më pak me origjinë pagane, po të përqendrohemi dhe të kuptojmë ku është Jezusi, ku je ti në të gjithë këtë. Dhe të jemi falendërues këtu, të jemi përulës edhe na ndihmon që të meditojmë tek fjala jote. Dhe sigurisht kjo do na mbushi me dashurinë tënde, do të kuptojmë më shumë sakrificën tënde dhe do na japi përulësi dhe kështu do të mund ta shpërndajmë sa më shumë lajmin e mirë. Dhe këtë ta bëjmë çdo ditë jetës sonë, jo vetëm një ditë ose të gjejmë një justifikim për një ditë. Zot, duam të ndjekim në të vërtetë, e të lutem na jep diturinë qellore dhe përulësinë e duhur për ta bërë këtë gjë. Lutem në emër të Jezusit. Amen. Okej, ju falenderoj të gjithëve, edhe ju uroj natë mirë, edhe ju ftoj që të meditoni rreth dhuratës së madhe së Krishtit. Kjo është ajo që ka rëndësi pa llojin, pa asnjë lloj tradite pagane dhe aq më pak nga dhuratat e kësaj kohe. Ju falenderoj, natë mirë.